Malën, i cili nuk arrin të gjejë pasimin e duhur. Si çdo Lushkja tani. Harkimi i tij në zonë i lartë Bakaj. Vijon të qarkullojë Egnatia, Fanga e kërkon edhe një herë Bakayoko, tani pasimi nuk është i saktë. Ndërhyn Repaj, ndërhyn dhe Ujka. Provon edhe një herë Bakayoko, tjetër duel me Ndaj Sinani, një gol çdo 105 minuta. Statistika më e lartë për një portier të kampionatit, pjesën e parë të sezonit me Laçin dhe tani me Egnatian, shumë i rëndësishëm. E cila sigurisht po shijon këtë avantazh tani, po e shijojnë dhe këta tifozë, janë tifozët e Egnatias, ndërsa Daj Sinani shkelmon drejt zonës Bakayoko, ndërhyn me kokë Repaj, provon me kokë edhe Aleksi. Vijojnë duelet. Tani pasimi nuk është i saktë. Ndërhyn Repaj, ndërhyn dhe Ujka. Provon edhe një herë Bakayoko, tjetër duel me Repaj. Ajo që bie në sy është që lojtarët janë shumë të bindur kur gjyqtari jep vendime, nuk është se e kundërshton njeri. Edhe Kledi Kola besoj do jetë i bindur me vendimet e Marçinjak. Ndërhyn Repaj, pa faull, rikuperon manovrën sulmuese. Malja po mundohet, po bën shumë metra, ndërsa Dodaj dhe Gruda po i ruajnë Bateritë. Jo, po ruajnë pozicionet, po luajnë kokë. Po i vjen për shtat Egnatias, sepse Vllaznia realisht nuk ka gjerësi. Nuk po mundet do të shtyjë me Jakon edhe pjesën e parë me këtë rezultat, që pastaj të mundet të marrë masat pushim ndeshjes, po edhe mënyra se si të reagojnë lojtarët pjesën e dytë. Po riskon shumë. Do të mund të krijojë shumë numër. Egnatia ishte me tre lojtarë kundër dy të Vllaznisë. Lushkja harkon edhe një herë, topi lart në shtyllën e dytë. Vjen Suta me kokë, një goditës i mirë. Repaj largon në një tjetër goditje nga këndi e katërta për Egnatian sot. Luftëtar një gladiator në mesfushë ka mbetur në tokë, por Egnatia vijon aksionin me Lushkje. Lushkja edhe një herë, Lushkja provon hapësirën goditës. Sota tani. Kërkohet edhe një herë Bakayoko, ndërhyn me kokë Repaj. Më tej Aleksi nga një faull taktik si të Aleksit ashtu edhe të Edhe ka pas dhe protesta mes tyre. Jo, e mora të mirëqenë vetëm pjesën e luajtur taktike. Patjetër që Aleksi është Qato tani, zbret Vllaznia, ka hapësirë. Gruda dhe Doda e presin topin aty pranë zonës, arrin të pasojë saktë. E vijon loja, Zejnullai shtyn përpara, Brdariç kërkon prekje me dorë të topit, por Marçinjak thotë se loja mund të vijojë dhe Zejnullai kërkon pasimin në krahun tjetër, kthehet Mala, rikuperon momentalisht Ujka tani. Provon një tjetër top drejt zonës, ka larguar me topin në duar është Fangaj, që më në fund e kryen. Ujka, kalimi i tij. Ndërhyn Repaj, ndërhyn Bakayoko. Një Vllaznia, topi i shkurtër tek Repaj. Pasimi për te Balaj. Do të presion. Do të jepte një zgjidhje më ndryshe Brdariçi, gjithsesi deri tani po fiton Tetova përballë Brdariçit. Provon edhe një herë Lushkja. Ndërkohë që Brdariç dhe stafi i tij që nga minuta 40 kanë nisur të diskutojnë mes tyre se cilat do të jenë lëvizjet që do të bëjnë pjesën e dytë. Kërkohet Balaj, topi me Kola, shënuar nga mesfusha e Egnatias në këtë kampionat. Të mendosh që ka shënuar 54, pra 50% e golave është shënuar vetëm nga një repart. Jo, ka shënuar ndoshta edhe më pak. Ka shënuar tre të tilla ka kryer Vllaznia. Shkelmon ndërkohë Daj Sinani, topin që shkon në zonën Bakayoko. Ndërhyn Repaj. Që në minutën e parë, deri tani që flasim që është minuta e 53, nuk i kanë dhënë zgjidhje asnjëherë markimit Bakayokos. Ndërhyn Karimanovic, por topi mbetet në zonën Aleksi e prek për tek Ujka, kombinojnë të dy. Aleksi më tej kërkon hapësirën bosh për Fangaj që mjaft mirë shkon drejt zonës. Fangaj vjen dhe Bakayoko, por ndërhyn në Repaj. Provon me kokë edhe Sar. Veterani Shkodran Balaj. Prekja e tij e topit që dërgon tek Aleksi. Repaj. Qato. Kalon Qato një moment. Hapësira që Vllaznia ka lejuar duke tentuar sigurisht që të jetë pak më sulmuese tani. Repaj në këtë duel me Ujkën, më tej Aleksi. Me thembër Fangaj. Nuk kursehet as pak në këto minuta të fundit kryesori. Shko Alban, dy lojtarët tipik sulmues të Vllaznisë, si Mala, si Bala janë vendosur në krahët e mbrojtjes. Nuk shohim të kërsim. Nuk arriti Todo të devijojë Dinamos që ishte këmbgulëse. Të shohim nëse do të arrijë të gjejë sërish atë situatë, atë moment skuadra Dinamos, ndërsa këtu Repaj i vendosur mirë mbyll i Todo Mandelën, Karamba Nxilia, Ali, Ali, mundësia e goditjes vjen e majta, mbetet aty topi Mandela, çfarë shpërdoron i Todo Mandela. Pas një stopit. dhe organizon lojën me dy qendrat anësorë, si me Meksin kur ishte dhe Si Zabërgja, në vend të kalojë vetë Zabërgja, është kontrollin e topit, mjaft mirë, driblimi ndaj Krymit Zabërgja, në mënyrë të rregullt e ndal Krymi, Balaj, i ndërhyn Qefalia, Zabërgja, edhe një tjetër Zabërgja, kalon mjaft mirë, kalon Balën Zabërgja, një tjetër Zabërgja, dhe këtu Repaj, e ndal në mënyrë të parregullt, qarkullimi i topit nga Dinamo, Meksi, Zabërgja, me kundërshtarin në shpinë e humbet topin, por... Sepse po e organizon lojën me linjën, me linjën e fundit të mbrojtjes, me dy qendrat e, e mbrojtjes, dy anësorët e qendrës së mbrojtjes. Kjo goditje dhe i ka të dy lojë. Jo në pritje. Hoxha edhe një tjetër Dita Ky pasim për Itodo Mandelën, Itodo, Itodo, Mbrapa sërish për punuar kaq shumë gjatë ndeshjes dhe jep kaq shumë në fazën mbrojtëse. Provon këtu Jago të mbrojë topin, shohim Mandela ku shkon, ndërkohë Repaj e ndjek Nani, largon topin nga parë. Rivënie me duar për kuqeblutë, topi shkon mbrapa tek Repaj, i cili menjëherë topin e gjatë drejt Bekim Balajt, Rrinë me kokë. Në fillim Qaton me atë vertikalizim, po interceptimin e mrekullueshëm të Alit dhe gjithashtu thyerjen e aksionit nga Gruda, Që ishte një veprim shumë i mirë në fazë mbrojtëse. Shohim Jagon në krahun e majtë menjëherë drejt Grudës. Gruda e mbështet Jago, Bregu brenda zonës, Devi Bregu, ky pasim mbyll mjaft mirë Naser Ali, Rustem Hoxha, edhe një tjetër Zabërgja. I ndërhyn për një çast re, kërkojnë të përmbyllin dhe një tjetër sulm në këtë pjesë të parë Meksi, Zabërgja. Në duelin me Repaj, e mbyll mirë Repaj. Ndërsa këtu Qefalia lejon Grudën për të marrë këtë top. Vjen arkimi i Mëngjarashit. Largon për një çast skuadra shkodrane, më pas ky top drejt zonës nga Nani. Largohet jashtë vijave kufizuar dhe jo pak vendimtar në takimet e skuadrës dinamovite që kanë mundësinë me këtë krosim, më pas Loran! Si zakonisht Ali e Hoxha, të cilët Provojnë të qarkullojnë topin, ndërkohë Lorenzo Vila provon të depërtojë, nuk ka faull të Krymit, gjithçka e rregullt në atë ndërhyrje Ildi Gruda, kërkon menjëherë Malën, vrapon Nasera 4% të golave ndër 54 gola të këtij kampionati, ndërkohë që Dinamo 14.3% golave i ka shënuar në 15 minutat e para të sfidave. Po, por duket Shohim shpejtësinë e Baton Zabërgjës dhe këtu nuk ka faull thotë Eldorjan Hamiti, lejon lojën të vijojë, Nani lufton për atë top në duelin me Repajn, Jago. I ulur në stol, trajneri i Laçit Francesco Moriero, ndoshta i dorëzuar për fatet e ekipit të tij. Pa dyshim që në këto 15 minutat e fundit, Vllaznia ka qenë më agresive. Repaj. Kemi hyrë tashmë në minutat e fundit. Anellari e ka topin. Ky i fundit në krahun e majtë, sheh lëvizjen e Prodanit, po është Repaj i pozicionuar Krymi. Pasimi i dhënë në zonë, lexohet mirë nga mesfusha e Laçit. William Cordero është i vetëm në sulmin e Laçit dhe Serian Repaj i cili Top i gjatë i Prodanit për tek Bullari, por mbyllet nga Repaj. Skemë e ekipit të Laçit për të afruar disi më tepër kundërshtarin. Në pas... Topi i marrë mjaft mirë nga Serian Repaj. E kemi gjatë dhe Kleandro Lleshi që e kthen Manellari. Bullari me shumë forcë e mban lojën Vllaznia. William Cordero. Ane luan me kokë tek Ledio Tresa. Lëviz mirë ndaj dy lojtarëve Ledio Tresa. Sheh lëvizjen e Bullarit, topi është shumë i fortë dhe Repaj në qendrën e mbrojtjes. Luan te Krymi. Repaj. Top gjatë në qendër mbrojtëse për te Bekim Balaj, fiton duelin. Repaj. Dërgon topin Gurishta, është në mesfushë Bajrami, i cili luan tek shoku i tij i repartit Serian Repaj. Gurishta. Esad Mala në mesfushë. Ten... Bajrami, disi më të qetë tashmë lojtarët e Vllaznisë. Repaj. Që një top. Kjo e djathtë e Mjaki ndalet nga por edhe një herë tjetër e ka topin mesfushori i Vllaznisë. Repaj. E kërkon topin Esad Mala. Gurishta. Pasime të shumta nga ana e lojtarëve të Vllaznisë. Shohim sa mirë dalin Esad Mala. Sërish e ka topin Repaj. Repaj. Krahun e djathtë dukush Gurishta. Repaj tek Traore, mbyllet nga Bajrami. Gjatë rreziku vijon Repaj me kokë. Shohim tashmë se si do të jetë reagimi. E humbet topin mesfushori i Vllaznisë. Mala, arkimi i Deliut në shtyllën e dytë, Bekim Balaj nuk arrin. Repaj, topi gjatë i tij. Deliu e kontrollon mirë, shikon për 73. Të ekipit të Laçit ka nisur kjo përballje, janë vendasit që luajnë topin e parë 90 minutëshi i fundit I Abissnet Super. Zhongo s'e kthen tek Tafas, që shkelmon me të parën. Ndërhyn Toma. Fton Përballë tij është Gurishta, lëviz Peposhi, shkon drejt qendrës, provon një arkim të ëmbël në zonë, duket sikur lojtarët e Teutës aty i prishin punë njëri tjetrit. Me shumë këmbgulje, rikuperon shumë topa në mesfushë dhe provon menjëherë të shkojë përpara. Demirçani, i mbyllur nga Repaj. Brapa sërish Repaj. Edhe një tjetër për Balë. Jashtë vijave kufizuese topi. Berko ka pozicion. Sa pamë dhe Dodajn të duartrokitej nga tifozët shkodranë me të drejtë. Repaj bën prekjen e parë. Krosimi. Da Silvën, Repaj mbyll mjaft mirë. Brapa tek Repaj. Drejt Bekim Balajt edhe njëherë to. Edhe një tjetër Serian Repaj provon ta shqetësojë Da Silva, topi gjatë i tij drejt Balës. Çojmë Qato, Qato e ma... Gurishta, brapa topi, Repaj. Tjetër top i gjatë edhe njëherë drejt Balajt e prek me dukshëm në pozicion është loje në atë aksion të skuadrës së Vllaznisë Peralta vjen krosi do të jetë ai që do të ekzekutojë këtë goditje të lirë. Top i gjatë. Ryn Repaj. Më pas është Qato. Berko. Ruci. Edhe një tjetër Berko. Kërkohet sërish Ruci e mbyll Repaj. Repaj. Top i gjatë. Drejt Balajt, ndërhyn Bruno, gjithsesi Balaj e ka në kontroll, Kamara sërish, edhe një tjetër Da Silva, ndërhyn Repaj. Ergon Kamara, Ruc, provon të majtën, e mbyll Repaj, Kamara. Vjen krosimi Da Silvës, Ilievski me kokë. Repaj, Çoba, brenda zonës Da Silva, Berko. Ergon Ilievski. Shohim Berko e Repaj. Largon Repaj, Qato. E ul. Kamara në rivënie me duar. Topi drejt Da Silvës, ndërhyn Repaj. Nuk ka probleme për autorin e golit. Ndërkohë që këtu Krymi këndi jashtë zonës së tij shkelmon në drejtim të Berkos, ryn Repaj, në ndërhyn aty Sala, pas Krymi Repaj, por ndërhyn aty Sala me kokë, Repaj për Ndrecë që duket se do të luhet deri në sekondën e fundit, do të jetë Dinamo Teuta. I ndërhyn Peralta e për Gjoni, i fundit e merr topin dhe menjëherë sheh Erik Berkon me këtë top gjatë në duelin me Repajn. Berko provon të vihet në kontrollin e topit, por Repaj i kujdesshëm nuk e lejon gjithsesi. Moshës mesatare 23.1 vjeç Bylisi, 23.9 vjeç skuadra e Vllaznisë, pak a shumë. Ta ka topin në duar dhe menjëherë nis Kane në krahun e djathtë. Shohim Gurishta është zhvendosur në qendër të mbrojtjes, ka bërë këtë zgjedhje Thomas Brdaric, ka tërhequr Egnatias kampionët në fuqi. Këtë top drejt Berkos, mbyll Repaj më pidhja. Të Erik Berko nuk arrin përballë Bylisit. Sërish Stojanovic dhe Bekim Balaj, edhe Balaj që arrin të vjen në kontroll Peralta, menjëherë drejt të Malomos, Repaj e ndjek, 90 minuta të Adush Muçës me skuadrën shkodrane që shkelmon topin e parë menjëherë Repaj, përpara drejt Bekim Balajt, provon ta Repaj, Rin me kokë. Sa menjëherë në prapavijë Thomas Brdaric. Do të kërkojë Dros Hakaj. Provohet krosimi, Cake. Nuk e merr si duhet. Kërkon faull, vijon lojën në duelin me Repaj. Për Bledar Lilën, Dros. Kërkohet Cake i vëmendshëm, Serian Repaj. Repaj. Pjesës parë, ato që mbyllën 45 minutin e parë për Elbasanin të toshin port. Ibrahim Abbas ndërhyn, Dodaj, i ndërhyn në Hakaj, gjithçka rregull në atë top të marrë, qose Cake. Nuk arrin Doku, i ndërhyn Repaj, ngritjen e zërit, ndaj lojtarëve të tij. Cake. Një Cake mes dy kutës së Dinamos, ndërkohë që Bruno Lulaj në vendin e Qaqit në formacionin e skuadrës së Elbasanit nga ai një javë më parë. Cake. Kujtojmë që skuadrat u përballën edhe në çerekfinalet e Kupës së Shqipërisë, aty ku falë 11 metërshave Vllaznia arriti të kalonte përballë Elbasanit. Teqa Provon ty vetë drejt qendrës Nani, ky vertikalizim, Krymi, edhe një herë tjetër Nani, mbyllet pa fa. Meksi, mbrapa dërgon topin tek Rustem Hoxha, me shiritin e kapitenit, mungesë të tij. Vjen ky krosim drejt Todës, mbyll Repaj, Çoba, edhe një tjetër Repaj. Hey! Dire që i mali brëndë. Vjen ky krosim drejt Todës, mbyll Repaj, Zabërgja sërish, vjen krosimi, Ergon Repaj, Meksi, Zabërgja, Ja. Edhe një tjetër Gudiabi. Zabërgja i ndërhyn Repaj. Edhe një tjetër Tiago Nani provon dal nga e djathta, vjen krosimi i tij. Mbyll Serian Repaj. Pritet takimi vjen i Jagos, largon Gudiabi më pas Tiago Nani, çojmë zbritjen e Dinamos, Tiago Nani kalon mjaft mirë, shkon Repaj dhe mbyll ndërkohë që dhe shifrat 0 me 0 në Teuta Laçi, 1 me 1 në Skënderbeu Tirana, barazojnë në kryeqytetasit në Korçë, Partizani. Beko, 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 inside, beko. Shiko si po me turaj. Xhemajli. Gabojnë tek Egnatia. Kërkon Vllaznia, Ildi Gruda. Ka hapësira vjen Doda i furishëm, pasimi drejt qendrës. Sota nuk largon më pas. Dodaj! Beu, Shaqe. Menjëherë për vend gjej Charles Bismarck. Ulje e mirë e topit, por i saktë në mbyllje. Repaj. Këtij dueli Repaj rikuperon këtë top. Provon më pas nis Çobën. Ka hapësira në prapavijën korçare Çoba. Pasimi drejt Mensa, marrje e mirë Mensa, më pas Dodaj, Bala! E saj nesër në kuadër të kësaj jave të 24 Repaj. Provon nis Balen dhe Grudën. Me sistemin VAR nuk ka si Petri Kreca Kanu shohim këtë pasim mjaft të mirë dhe Lëvizjen e Petri Grecës një top në thellësi, por mbyllet nga Repaj. Dabo dhe ndërhyrja mjaft e mirë e Serian Repajt. Petri Greca Stafa Mjaft mirë topi për tek Spahiu, por mbyllet nga Jago. Repaj spastron se çon topin përpara. Repaj me kokë. Ende nuk po jep forcën së... Kërkojnë mbylljen e ndeshjes tek skuadra Dinam e Vllaznisë. Ndërkohë që Repaj largon edhe një tjetër, nuk ka ndërisht. Pasime të shumta, qarkullimi i shpejtë i topit, ndërkohë Dita e kthen në qendër, largohet topi më pas e goditjes, por preferon pasimin. Bruno Dita vjen ky krosim, largohet topi, provon aty Jonuzi, por Repaj largon në Topin Qefalia për Nanin e gjen saktë pritet arkimi, provohet drejt zonës. Nani, Nani, kërkon pasimin për Mek. Për hyrjen e saktë të portierit Aldo Teqja, vendimtar mes shtyllave. Ndërkohë shohim këtu Sheh lëvizjen e Dabos, lojtari i cili mori vendin e Mentor Mazrekajt, por pasimi për Spahiu nuk ishte i mirë dhe këtu Repaj detyrohet Provojnë me topin e gjatë përpara shkodranët, thyet nga skuadra e Dinamos dhe është pikërisht Karamba me topin kontroll Nani. Provon të nisë edhe një tjetër ka cilët kanë fituar me shifrat 1-0 takimin e parë. Kjo kthesë. Shohim këtë dalje të Meksit, i Todo është brenda zonës, provohet krosimi, mbyllet nga Repaj. Më pas Jago, provojnë zgjidhin lojtarët e Vllaznisë është Qefalia. Bregu i Todo Mandela, kërkohet edhe një pasimi për Bregun. Meksi, edhe një tjetër Rufati. Deliu edhe një Krymi mbrapa tek Repaj, menjëherë tek Gurishta. Nuk humbet kohë. Por i vendosur mjaft mirë aty Naser Ali. Bala fiton një duel ajror, por topi fillimisht nga lojtarët e mes skuadrave ishte pikërisht ndeshja e parë, ishte Itodo që shënoi. Shohim pikërisht man. Edhe një tjetër Gurishta, Balaj, kërkohet Deliu, Deliu, Deliu. kam unë. Mirë e kam, s'ka një gjë. Rami, Repaj. Avancon vetë Repaj. Topi gjatë përpara drejt Mensas. Nuk ka faull, vijon lojën gjyqtari Qato e dërgon topin te Gurishta. Këtu nuk ka faull, gjithçka në rregull në atë ndërhyrje të Gurishtës. Sërisht të paktën deri në këto momente, gjithsesi mbeten ende shumë minuta. Meksi e merr mirë topin, gjithnjë Meksi avancon vetë përpara, Meksi kërkohet Nani, ndërhyn aty Repaj. Vjen kjo goditje Jukaj më pas Nani e kthen topin. Këtë top pa adresë Abazaj. Provon të gjejë Wallison. Krymi për Gurishtën.